Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Çifti i njohur, Romeo dhe Heidi, po kalojnë kohën e tyre më të mirë. Ata janë shumë aktiv me postimin në rrjetet sociale, por nga ana tjetër, dyshja po pranon dhurata të shumta nga fansat, të cilët po e admirojnë lidhjen e tyre. Së fundmi, një moment të ëmbël e të bukur e ka ndarë dhe Heidi në llogarinë e saj në Instagram. Aty, Romeo dhe Heidi shihen të shtrirë në shtrat, teksa bukurosha i ka vendosur kokën tek gjoksi i tij. Natën e mirë ishte përshkrimi i kësaj fotografie të lezetshme, ku rëmbeu mira pëlqime nga fansat. Nga ana tjetër, ju rikujtojmë se Romeo ndodhet në Itali, në shtëpinë ku jetonte më parë Heidi. Na duhet të themi se fansat e tyre ishin skeptik për dashurinë që kishin me njëri tjetrin, por me sa duket, ata po e vërtetojnë që ka qenë një dashuri reale.